Derisa shërbimet kompetente Gjermani me frik në gjekin rritje në kërkesave për azil, organizatat humanitare insistojnë në angazhim më të mathër e thë pranimit azil kërkuesve, informon dojë që vele në Gjuhën Macedonase. Organizata humanitare si UNHCR, Amnesty International, Diakoni dhe Kisha Evangeliste, në simpoziumin e Berlini që i kushtoj të ikur dhe mbroqës efektive nga diskriminimi, kërkua një angazhim më të mathë Gjermanis në pranimin azil kërkuesve, por edhe në përmirësimin e kushteve të jetës të atyre personave që janë në priqet dhe vendimit në bistatusin e tyre të arshëm. Për kundër të dhënave të shërbimit federal për migracionin, bë shtypje në madhë të kërkuazve për azin e Gjermani, ekspertët që meren me këtë problematik dërguan kritikat ashpra ndaj kushtetit të procedurave. Procesit e gjimorë është të për administrativ i thatë dhe në shumicën në rasteve pa përfatsuas juridik. Për këthimi është në gjuhë në asir kërkuasin, do shta e njojnë, për që nuk është gjuhë e tyra amtare. Këto janë vetëm një pies e kritikave të drejtuara drejt autoriteteve. Për asir kërkuasin nga Macedonia dhe Balkani, procedura është e përshpejtuar, thekson doktor Reinhard Mars, s'ka nga Frankfurti. Një Njerëzit në Gjermani vullnetarisht apo zyrtarisht zbulohen dhe dëgjohen. Për azil kërkues nga shtetet e tjera, procedura normale deri në marrjen e terminit për seancën e parë dëgjimore zgjat 8 deri 9 muaj. Romët nga Ballkani Perëndimor dëgjohen vetëm pas disa ditëve. Për 2 deri 3 javë arrin edhe vendimi mbi refuzimin e kërkesës, pas së cilës njerëzit deportohen në vendin nga kanë arritur. Zakonisht, siç e theka më herët, refuzimi i kërkesës për azil nuk është vërtet i argumentuar. Një procedurë normale zgjat prej 12 deri në 15 muaj. Nën vizor ndoktor në Marx. Kritikat adresuar në këtë mënyrë drejtë shërbimit federal për migrim dhe, dhe të ikur nga njën bergu në mënyrë të qartë refuzon Ursula Grefi në prashma u thejtë se repartit për procedurat të azilit dhe koordinimin e integrimit. Kjo për momenti nuk është eksperienca jonë. Shumë persona që tani për herë të dytë po për aqesin kërkes për azil janë shumë mirë të përgatitur. Shumica si edhe në vërtetime mjekësore në bëgjenje shëndetësore dhe kam përfacuas juridik. Kjo gjë do të thot që përfacimi i mirë juridik në procedurën për kërkes të azilit është shumë më i mirë se vitet e kaluara, thekson grefin prashma.